Rritjen e masave ndëshkuese në kodin rrugor, të propozuar nga qeveria, vetë socialistët i konsiderojnë ekstreme. Ligjvendës të mazhorancës pranojnë forcimin e gjobave, por jo në nivele që nuk i përgjigjen standardeve të ardhurave të qytetarëve shqiptar. Një ndër ndryshimet lidhet me gjobën për kalimin e mjetit me semafor të kuq. Gjoba rritet nga 5.000 në 20.000 lektareja, në 20.000 deri 50.000 lektareja. Në rast përsëritje të shkeljes brenda një viti, kodi ekzistues parashikon heqjen e lejes së drejtimit nga 6 në 12 muaj. Ndryshimi parashë heqjen e patentes nga 9 në 18 muaj. Masat janë shumë tashme drastike. Unë kam një propozim tjetër më racional që ka, që ne tani një e dy themi BE-ja për afrimi, legislacionit tjera tjera. Një zotër, a për afrojme në mobilizacion? Ta bëjmë e bëjmë. Në qofë se unë bëj gabim, të nëshkoj. Të nëshkoj me pika verash, të migjen pikat si pas patentës. Po së mund të marrës mua ati patentën, 9 muaj, 6 muaj, he? Se bëra një gabim kalova në semaforme të kuq, ndërko që kam familje për të mbajtur. Ndërko që më duhet atë patent për të ecur parë. Po të më heqësh ti mua patentën, 9 muaj, të më heqësh bukën e fëmijëve, me atë mbaj për shembull familjen, apo një vit, apo 6 muaj, apo si s'ka ndodhur tani rëndom së fundmi që një edi po heqet patentat në 6 muaj, mua më duket jo normalit të kryetar. Kjo është një stonim shumë i madh. Nuk mundesh pse në Itali që ka 160 euro, në Shqipëri shkon 400 deri në 500.000 lekë. Të bësh ligje një lloj si për BE-n edhe të kesh parasysh rrogat e tyre, ndërsa këtu nuk janë konsiderat fare. Më thoni cili punoj si shtetit ose cili punojës privat ka rrogën 500-600.000 lekë që me një kalim semafori. Pandeli Majko është me i drejt për drejt kur fletë se gjobat të tila do të rrisin korupcionin në radhët e policisë së shtetit. Gjithmonë kemi folur për punë e gjobave dhe unë për vete kam bajtë një qëndrim që gjobat e larta në Shqipëri kanë prodhuar korupcion, jo rregull. Ju e dini shumë mirë dhe nuk ka nevojë pse ta zgjas në këtë histori që shpesh ata që quhen policë trafikut në rrugët kombëtare kthehen në gjobat e vendës klasik. Atëherë duhet matesh mirë kur flet apo ti kthesh përgjigje këtyre njerëzve që shpesh janë policë të rregullt, po ka dhe kafkafolës. Besoj që e mirë kuptoni kur them kafkafolës, se nuk janë njerëz. Dhe kanë mendjen vetëm te lekët. Por tërheqja e veshit nuk u mjaftua vetëm tek rritja e skajshme e gjobave. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Fatmir Xhafaj foli edhe për mungesë të teknikës legjislative në hartimin e projektit. Po për parë vin këta le të kenë një kardon të verdhë. E është vërtet është e pa logjikshme. Domethënë ky është një nen që nen 14 gati 6 faqe. Ky është skandal në teknikën legislative. Sa të them unë, 6 faqe nen. 6 faqe nuk edhe rregulloria ndahet në pika, jo më nen. Oponenca e deputetëve ndaj draftit të propozuar nga Ministria e Transporteve detyroi mazhorancën të kthejë projekt ligjin për rishqyrtim.